Rezoluta për shkarkimin e presidentit Amerikan Donald Trump u prezentua zyrtarisht në Kongres. Në, në masa të repta asigurie në Capitol Hill të Washington DC, demokratët bën shtysën e radhës kundër 74 vjeqarit në ditët e fundit në drejtim të shtëpisë së bardhë duke akuzuar për nëzitjet të kryengritjes për rolin e ti në trazirët e së mërkurës së kaluar. Rezoluta u blokua nga një ligjvënës republikan nga Virginia për endimore, vetëm 15 minuta pas njësjes së seancës. Me antë ati dokumenti, demokratët i kërkojnë nën presidentit Mike Pence që të mbledh kabinetin e shtëpisë bardë në një takim për të shkarkuar Trump nga dëtyra me antë amendamentit të 25 të kushtetutës së shteteve të bashkuarat të Amerikës. Resolution calling on Vice President Michael R. Pence to convene and mobilize... Ligjëve nësi do të mblidhën së rishë gjatë të martës në dhomën e përfajsuesve për të votuar rezolutën. Një ndër arsye që të citohen në mbështitit të shkarkimit të Trump është dhe telefonata e ti me zyrtari në shtetit të Gjorgjas, të cilit presidenti i kërkonte që të gjente vota mjaftueshën për të këthyrë rezultatin e zjedhjeve në këtë shtetë të fituar nga Joe Biden. Në gjithë këtë, presidenti Trump ka rezikuar rëndë sigurin e shtetëve të bashkuara dhe të institucionave të qeveris, a i kërcenoj integritetin e sistemit demokratik, dërhyri në tranzicionin pajësor të pushtetit dhe dëmtoj një deg të qeveris thuat në rezolut. Gjithashtu citohet edhe amendamenti i 14 i kushtetutës që i ndalon që të personi që është angazhuar në nëzitin e një krye ngritje apo rebelimin dhe i shtetëve të bashkuara që të mbajnë një dëtyr zyrtare.